Shumë njerëz thonë Jezusi vdiq dhe u ringjall nga të vdekurit. Në fakt, ka njerëz të cilët e marrin këtë pjesë si diçka kundër asaj që Zoti ka bërë. Dhe pyetja e të gjithë njerëzve është kjo, si është e këtyre njerëzve është, si është e mundur që Zoti të vdesë? Si është e mundur që Perëndia të vdesë? Në fakt, në qoftë se ne e lexojmë Biblën me shumë vëmendje, ne do shohim që Zoti nuk ka vdekur, por Zoti mbi mishin të cilin ai kishte veshur, mbi atë mish, ai mori vdekjen e njeriut. Mori vdekjen time, mori vdekjen tënde, mori vdekjen e kujto që është në këtë botë. Në fakt, ajo që është shumë rëndësishme për ju, që keni arë për herë të parë në kishën tonë, është rëndësishme për të kuptuar që Jezus Krishti nuk vdiq për të sjell fe. Në fakt, Jezusi nuk u ringjall për të sjell një religion. Jezusi nuk vdiq për të krishterët. Jezusi nuk u ringjall për të krishterët. Sepse në qoftë se ne themi dhe Bibla thot Jezusi është Perëndia i kthyer në njeri, atëherë nëse Zoti do kishte vdekur vetëm për një grup njerëzish, ky Perëndi do ishte një Perëndi i padrejtë. Perëndia vdiq për çdo njeri në këtë botë. Dhe në fakt, ai u ringjall për çdo njeri në këtë botë. Zoti ishte i gjallë dhe ai nuk kishte nevojë të ringjallej. Por ti dhe unë, njeriu ishte pa fuqinë e ringjalljes. Atë fuqi të cilën në fakt njeriu vetja kishte dhuruar djallit. Perëndia erdhi dhe ja rrëmbeu djallit dhe ja riktheu atij personi që do besonte në Jezus Krishtin. Fjala e Zotit thot që Jezusi në kryqin e Golgotës mori mbi vete mëkatin e njerëzimit. Është shumë e rëndësishme, miqtë mi dashur, për ta kuptuar këtë gjë. Jezusi ka marrë mëkatin e kujto në këtë botë. Dhe bota nuk do të gjykohet më për shkak të mëkatit. Sepse për shkak të mëkatit u gjykua Zoti në kryq. Bota do të gjykohet për shkak të mospranimit të kësaj sakrifice që vetë Zoti bëri, Perëndia bëri për ne njerëzit. Sepse në qoftë se ne do të themi që Zoti Perëndi ka vdekur për një grup njerëzish dhe të gjithë ne jemi njerëz të cilët pavarësisht se besojmë tek Zoti, ne jetojmë në një botë ku faktikisht ne mkatojmë. Ne jemi njerëz të cilët bijem, jemi njerëz të cilët bëjmë gjëra që nuk duhet. Dhe besojmë se Jezusi është Zot. E nëse do të ishte për shkak të mëkatit, atëherë Zoti do të ishte i padrejt që të çonte një grup njerëzish në ferr, dhe një grup tjetër të cilët e besojnë Zotin të mos shkojnë. Por që Zoti të mos gjykonte më njeriu për mëkatin, Perëndia erdhi dhe gjykoi në mishin në të cilin Perëndia ishte veshur. Gjykoi mëkatin, gjykoi smundjen, gjykoi mallkimin në këtë trup u gjykua. Që do thotë ne njerëzit që besojmë, ne njerëzit që do të drejtojmë Zotit ton Jezus duart dhe t'i themi Zot, ne të besojmë ty, ne nuk do të gjykohemi për shkak të mëkatit, për shkak se në fakt gjykimin të cilin njeriu duhet ta merrte, vetë Zoti i kthyer në njeri e mori mbi trupin e tij. Miqtë mi të dashur, Pashka
është një fest shumë do me thënë se në fakt unë duhet të them se me të vërtet Jezusi fjala Zotit në Bibël thotë që Jezusi e mori mëkatin mbi vete. Fjala Zotit thotë që vdiq në kryq. Por vdekja Jezusit nuk do kishte ndryshuar asgjë. Asgjë nuk do, më dëgjoni, vdekja nuk ndryshon asgjë. Ringjallja ndryshoi gjithçka. Dhe unë duhet të them sonte, nuk e di çfarë ke bërë ti në jetën tënde. Nuk e di cilat janë problemet në jetën tënde. Nuk e di çfarë smundjet ti mund të kesh mbi trupin tënd. Unë nuk e di cilat mund të jenë mallkimet që janë hellur mbi ty gjatë jetës që ti jeton. Por duhet të të premtoj një gjë, pambarësisht nga gjitha këto. Duhet të të premtoj këtë gjë, të lutem më dëgjo me vëmendje. Nëse një mëkat apo një smundje apo një mallkim nuk do të ishte mundur nga Jezus Krishti, Jezusi nuk do të ishte ringjallur nga të vdekurit. Jezusi u ringjall pasi ai mundi çdo mëkat, pasi ai mundi çdo mallkim, pasi ai mundi çdo smundje. Jezusi u ringjall pasi kishte mundur mëkatin më të madh, që kushdo që beson në te, të ketë fitoren. Kushdo që beson në Jezusin, të jetoj në fitore. Jezusi është i gjallë. Dhe në fakt, ai nuk është ringjallur, apo nuk ringjallet një herë në vit për Pashkët. Jezusi është i gjallë dhe është dhe do të jetë i gjallë përjetësisht që nga dita kur ai u ngrit nga varri. Ai kur më nuk kishte nevojë të shkonte në varr. Fjala e Zotit, nëse ne do të lexojmë tek Mateu, kapitulli 28, vargjet 1 deri në 10 thotë: Por pas Shabatit, kur po zbarte dita e parë e javës, Maria Magdalena dhe Maria tjetër erdhen për të parë varrin. Dhe ja, ra një tërmet i madh sepse engjulli i Zotit zbriti nga qielli. Erdhi e rrokullisi gurin nga hyrja e varrit dhe ul mbi të. Por pamja e tij ishte si vetëtima dhe veshja e tij e bardhë si bora. Dhe nga frika e tij rojet u drodhen dhe u bë si të vdekur. Por engjulli, duke u përgjigjur grave, u tha atyre: mos keni frikë, sepse e di se ju kërkoni Jezusin që u kryqëzua. Ai nuk është këtu, sepse u ringjall, sikurse kishte thënë. Eni pra, shikoni vendin ku ishte shtrirë Zoti. Dhe shkoni shpejt të thoni dishepujve të tij, se ai u ringjall prej së vdekurish. Dhe ja, po shkon para jush në Galile, atje do ta shihni, ja, ju a thash. Dhe ato u larguan me shpejtësi nga varri, me frikë dhe me gëzim të madh. Dhe renden ta çonin lajmin te dishepujt e tij. Dhe ndërsa po shkonin për të thënë dishepujve, Jezusi u doli përpara dhe u tha: "Përshëndetje." Dhe ata u afruan i rokën këmbët dhe e adhuruan, sepse shumë herë ka njerëz që thonë, nëse Jezusi do të kishte qenë Zot, ai duhet të ishte adhuruar. Shikojni momentin që Jezusi pas ringjalljes
të parët njerëz që e pan e adhuruan Jezusin. Dhe fjala e Zotit thot, atëherë Jezusi u tha atyre, mos keni frikë, shkoni të lajmëroni vëllezërit e mi që të shkojnë në Galile dhe atje do të më shohin. Ne njerëzit shumë herë e shohim që ringjalli është diçka e pamundur. Në fakt në jetën tonë normale asnjëri nga ne nuk pret që pasi ka varrosur një të dashurin e tij, do shkoj pas tre ditësh të tretat siç e kemi zakon, e është jo për shkak se është traditë shqiptare, po për shkak se ju e shikoni pas tre ditësh është traditë biblike. Njerëzit shkojnë tek varrezat dhe ata shkuan atje. Dhe në fakt, besoj personalisht ata nuk shkuan për të parë një varr të hapur. Askush nga ne nuk do të shkojë ndoshta në varre për të menduar se varri të cilin ne tre ditë më përpara e kemi mbyllur duke varrosur një dashurin ton, do ta gjejmë që është bosh. Sepse në jetën tonë normale kur dikush vdes, mbaron historia e këtij personi. Dhe këto gra shkuan për të bërë atë ritualin e tyre, pavarësisht Jezusi kishte thënë që do të ringjallej. Ato shkuan për të bërë ritualin, por ato pan që në vendin ku e kishin vendosur, në varrin që kishin vendosur, guri i cili kishte mbyllur varrin ishte rrokullisur. Engjulli i Zotit thot, hajtë dhe shikojnë, hyni brenda. Shikojnë vendin ku ishte vendosur trupi i Zotit. Ky trup nuk është më aty. Jezusi nuk u ringjall nga të vdekurit në fakt, sepse Jezusi nuk kishte vdekur. Jezusi ringjalli trupin e njeriut nga vdekja. Jezusi ati trupit i cili në fakt e mori vdekjen, të njëjti trup ai i dha jetën. Fjala e Zotit tregon se Jezusi bashkë me trupin e njeriut, bashkë me trupin e njeriut, ai u ngjit në qiell. Dhe është i ulur me një trup të pavdekshëm në të djathtën e atit. Jezusi nuk ishte se ai nuk ishte në qiell. Jezusi nuk u ngrit në të djathtën e atit se ai kishte rënë. Në fakt, njeriu kishte rënë. Dhe Zoti nuk ngriti veten. Zoti ngriti njeriu. Zoti më ngriti mua, Zoti të ngriti ty. Zoti ngren këdo që beson se Jezus Krishti është Zot. A mund të kem një duart rokitje Zotit fort? Jezusi, kur u ringjall në trupin e tij, kur ringjalli trupin e njeriut, në këtë trup, nuk do të kishte dhe nuk ka patur dhe nuk do të ketë kurrë më vdekja pushtet. Kushdo që beson në Jezusin, vdekja shpirtërore nuk do të ketë më pushtet mbi të. Unë dua të inkurajoj sonte në këtë natë. Unë dua të inkurajoj se në fakt ajo çfarë Krishti bëri, e bëri për ty personalisht, e bëri për mua. Më dëgjoni miq të dashur. Ka njerëz që ndoshta e qajnë Jezusin që ai u kryzua. Në fakt unë dua të them, kur unë kujtoj çfarë Jezusi ka bërë për mua në fillim, kur unë kam parë këtë gjë, kur unë kam lexuar, unë qava për shkak se thash, një njeri i pafajshëm, një njeri i pamkatshëm, o sa të poshtër, pse e kryzuan? Qaja sepse unë besoja se ai ishte i përsosur. Por në fakt, Jezusi, kur lexojmë Biblën, thot,
mos qani për mua. Mos qani për mua, po qani për bijt tuaj. Dhe në fakt, unë nuk qaj më për Jezusin. Sepse në fakt, Jezusi ka marrë mbi vete vdekjen time. Jezusi ka marrë mbi vete mëkatin tim. Unë dua që ti ta shikosh se në fakt vepra e kryqit është fitoria më e madhe që ne njerëzit kemi patur ndonjëherë. Njerëzimi nuk ka patur fitore më të madhe asnjëherë se sa fitoria e kryqit të Golgotës, sepse në atë kryq u mor e gjithë pushteti, e gjithë dhuna e djallit, u mor në atë kryq. Kjo është fitore. Djalli besoi, ka menduar që e fitoi një herë për gjithmonë. E fitoi një herë për gjithmonë betejën, jo vetëm me njeriu, por edhe me Perëndin. Unë besoj djalli nuk e dinte planin e Zotit. Prandaj djalli akoma vazhdon sot e kësaj dite duke i yshtur njerëzit, Jezusi nuk është Zot. Si është e mundur që Perëndia të vdes? Ai ysht, sepse e din që vetëm në Krishtin ai e ka humbjen një herë për gjithmonë. Nëse deri sot ty të kam thënë, je mësuar, ke dëgjuar, Jezusi nuk është Zot, më dëgjo çfarë duhet të them. Jezusi është Zot, jo se dua unë, jo sepse unë dua që të predikoj sonte, por në fakt, ai ka treguar se është Zot, sepse është i vetmi person në të gjithë historinë e njerëzimit që mundi djallin, ishte vetmi person që fuqin më të madhe që djalli ka vdekjen, ai e mundi. Askush tjetër nuk e ka mundur këtë fuqi, përveç se Jezus Krishtit. Prandaj, miqtë mi dashur, sonte që keni ardhur këtu, unë dua t'ju them, më dëgjoni me vëmendje. Nëse sonte ti do të mendosh këtë gjë, Perëndia zbriti në tokë për mua. Shkoj në kryq për mua. Shkoj në varë për mua. U ringjall nga të vdekurit për mua. Dhe nëse unë e besoj këtë person, këtë Jezus, unë do të marë shpëtimin e përjetëshëm. Më dëgjoni, Krishti nuk soli një fe, Krishti soli shpëtimin e njeriut nga mëkati, shpëtimin e njeriut nga sëmundja, shpëtimin e njeriut nga mallkimi. Për para se sa Krishti të vinte, njerëzit bënin flitë ndryshëm, shkonin në tempull dhe flionin kafsh të ndryshme. Dhe dini, shikoni se çfarë ndodhte. Një kafsh e pafajshme vinte për para altarit të Zotit. Dhe në momentin që kjo kafsh vinte, fjala Zotit thotë, personi cili do të shlynte të mëkatet, vendoste dorën mbi kafshën e pafajshme. Dhe mëkatet e njerëzve shkonin te kjo kafshë, dhe pafajësia e kësaj kafshe vinte tek njeriu. Dhe njeriu një herë në vit, a ku di unë se si ata mendonin apo i bënin rritet,
shkonin dhe bënin këtë gjë. Dhe Bibla thot, Zoti erdhi një moment thot, më vjen neveri thot, më vjen neveri më, nga gjaku I kafshve. Jezusi është qëngji I Perëndis. Dhe është e njëjta gjë, në momentin kur një person beson Jezus Krishtin, I gjithë mëkati, shkon atje, dhe pa fajësia, vjen në ty. Kushdo që pranon Krishtin, shpallet I pa fajshëm, dhe qëfar do loj akuzet që djali mund vijet bëj ty? Qëfar do loj akuzet që ai do të vijet bëj? Më dëgjoni qëfar thot fjala Zotit Biblia, ne kemi një avokat tashme, Jezusin. Jezusi është avokati jon dhe djali mund të shkoj me akuzën më të male për ty. Do të thot ti ke bërë këte, Jezusi do të thot atë që ai ka bërë e kam paguar unë. Djali do të sulmoj duke thënë ti nuk do të shërohesh. Jezusi do të thot smundjen tënde e ka marrë ai në trupin e ti. Njerëzit do të vinë e do të thonë ti je I mallkuar, por Jezusi do të vijë do të thotë mallkimin tënd e mora unë. Ti je I shpëtuar nga mallkimi, je I shpëtuar nga smundja dhe I çliruar nga mëkati në emrin e Jezus Krishtit. A mund të kemë një haleluja? Kjo është vepra e Jezusit. Në fakt, kjo është vepra e Zotit. Tashmë, askush kanë e nuk ka nevoj që të bëj një fli për të pastruar mëkatet, për shkak se fliu me I çmuar dhe më dëgjoni çfarë duhet ju them. Gjaku I Krishtit. Dhe dini, se ndoshta asnjëherë më përpara ti nuk e ke dëgjuar këtë që po të them tani. Gjaku I Krishtit ishte gjaku I qellit. Nuk kishte gjak njerëzish, sepse Maria ngeli shtatë zan me anë të frymës së shenjtë. Dhe ky gjak që Jezusi derdhi është gjaku më I çmuar. Ky gjak në fakt është gjaku më I fuqishëm, më I pushtetshëm. Dhe kur ti beson se Jezus Krishti është Zot, gjaku I Krishtit që ka larë mëkatin, gjaku I Krishtit që ka heq smundjen, gjaku I Krishtit që ka pastruar mallkimin, është mburoj mbi jetën tënde dhe ngado që ti të shkosh, ti nuk je më një njeri do të çfarëdo. Ndoshta njerëzit e tu të shtëpis, miqtë e tu, ndoshta komshitë e tu do të shikojnë si një njeri normal. Por më dëgjo çfarë duhet të them sonte dhe mbaje mend. Djalli kur nuk mund të shikoj ty më si një njeri normal. Se mbi jetën tënde është shenja e Zotit Jezus Krisht, mbi ty është një shenjë të cilën në fakt djalli kur ta shikoj do të marrë arratin, sepse me shenjën e gjakut të Jezus Krishtit ai e ka humbur çdo lloj sulmi, çdo lloj gjëje që mund sulmoj është I humbur, sepse shenja e gjakut Krishtit është shenja e fitores dhe ti këtë shenjë nuk e ke të përkohshme, por do ta kesh të përjetshme. Haleluja. E nëse ti pranon Krishtin sonte si Zotin dhe shpëtimtarin e jetës tënde, ti do të jesh një person krejt ndryshe. Sepse tashmë fjala e Zotit thot, kushdo që e beson i jepet autoritet për të bërë bir I Perëndis. Kushdo që e beson,
ti nuk del më thjesht si njëri do të shkadon nga kjo sallë, por ti del jashtë si një biri Perëndis, si një bije Perëndis. Që ai është me ty, rrin me ty dhe ai kurr nuk do të braktisë ty, sepse ai ka premtuar un kurr nuk do të braktis. Un kurr nuk do të lëshoj. Fjala e Zotit tek Romakët, kapitulli 8, fali vargu 34 thot: kush është ai që do t'ju dënoj? Nëse ke pranuar Krishtin si Zot, kush do të dënoj ty? Kur Krishti në fakt dënimin tënd e mori vetë. Je i pa dënueshëm. Krishti është ai që vdiq, dhe ajo që mua gjithmonë në këtë varg në fakt, në këtë pjesë të Biblës, më inkurajon shumë është, nuk është thjesht se ai thot vdiq, por për më tepër thot, ai edhe u ringjall. Ai është në të djathtën e Perëndis dhe ai ndërmjetëson për ne, ai ndërmjetëson për ty, ai është në të djathtën e Perëndis. A mund të kem një haleluja? E kushdo që beson Jezusin, tashmë nuk je më në tokë. Ne jemi në të djathtën e Atit, në të djathtën e Perëndis. Mbani mend çfarë thash në fillim të predikimit? Jezusi ngriti njeriu atje. Në fakt, në të djathtën e Atit ai ngriti mua dhe ty. Prandaj un do t'i inkurajoja sonte. Nëse ke dëshirë që sonte ti të pranosh Jezusin, në fakt pranosh ringjalljen, unë do të thoja të përsërisje, do të inkurajoja për të përsëritur këtë lutjen që unë do bëj tani. Ju lutem, e gjithë kisha le të ulin kokat, të mbyllin sytë. Njerëzit që duan të pranojnë Krishtin sonte si Zotin dhe Shpëtimtarin e jetës tyre, le të përsërisin këtë lutje që unë do bëj tani. Të lutem, më dëgjo me vëmendje, mos ki turp. Krishti turpin e mori në kryq. Prandaj ngri zërin dhe bëj këtë lutje. Zoti Jezus, unë të falenderoj ty sonte që u ringjalle nga të vdekurit, dhe ti u ringjalle për mua. Zoti Jezus, të falenderoj që ti shkove në kryq për mua. Zoti Jezus, unë të falenderoj që në kryq more mëkatin tim, more smundjen time, more mallkimin tim, dhe u ringjalle nga të vdekurit, duke mundur mëkatin, smundjen dhe mallkimin tim. Dhe unë sonte, Zoti Jezus, besoj në ty, duke thënë se ti je Zoti dhe Shpëtimtari i jetës ime. Në emrin Jezus lutem, amen. Dhe populli Zotit thot, një duar trokitje Zotit fort të gjithë. Aleluja.